është ngusë të dëguar. Tona se birë nane që në qëtë në rrugë më s'ka. Vezvendosja po thëtë, në regullë, le që po upim vota, drynim pjaqesin këtë subjektit politik. Vis le të pështon Kosova. Le të jarrëstojnë krejt deputet. Edhe le të vinë edhe në përshpije. Mazi se Serbia në atë kohë, më spritojnë. Po nuk kam ju kalu këtë dokument. Deputet rebel në Thojza ose si doni, ka pas që nuk e kam votuar kryeministin e vetë. Procesi votimit ka me qenë i mjaftueshëm që Presidenti i Republikës me u zgjedh në afat kushtetus. Po që unë po thëmë që i votues të Nismës dhe Takës, në asë një mjë nuk e përkrahin asë Ramushin, asë Fatmirin me qenë ka që i ofrët me Albinin. Shqeqe, neve në kam pashku tema, vla. Po, në thash në jemi ndryshe, në jemi pasko njëjtë, nuk ishëm tri parti politikë. Hashim tha që do të me tregu, bilim, do të thiri dëshmitar, le t'i tregan gjyqtarit, sa i pa të thonë, ka me tregu kushta ka bërë. Zotë LDK-së kishë mi bërë mirë një shuplake mirë prej votusit. Jo LDK-së, për njerëzve caktuar në LDK-së. Jo në këtë mënyrë, se është prapë një prezident i kontrabandum, absolutisht, i kontrabandum. Nëse opozita vërtet e ka shqetësimin tek asociacioni, le turna në opozita, le të vje, le ta merë përgjithsin, për hartimin e statutit të asociacionit, dhe ne do të apërkrohim. Unë i kam pasë në këtë akuzë me emën e mbi emën. Në këtë akuzë që i kam ledhat, e kam pasë Hashim Thaçin, e kam pasë Kadri Veselin, e kam pasë Fatmir Limën, e kam pasë Jakub Përkastinqin, e kam pasë Recep Selimin. Këtë në këtë akuzë i kam pasë. Dë vazhduar atë Hashim Thaçi edhe Vuqiqi që kanë kryu në sëska. Po kam pasë që të dushoj, që kjo është e mushme që të janë kryuar në atë moment një mërveshje me zhju kryeministrëve. Me kryu listën sëpska. Emisioni Republika me Dardan Gashin.